Vazhdon puna për zbatimin e projektit për rehabilitimin e plot të vend depozitimit të mbetjeve në Gërhot. Projekti cili synon ndërhyrjen për depozitimin dhe përpunimin e mbetjeve urbane sipas standardeve mjedisore, një investim që do të rehabilitojë plotësisht një sipërfaqe prej 15.000 metra katror brenda fillimit të muajit maj. Përgjegjësi punimeve të firmës zbatuese të projektit, Dimitër Facigaro, thot se aktualisht po bëhet mbulimi i gjithë mbetjeve që janë depozituar aty për të vazhduar më pas me pikat e tjera të projektit. Është një projekt i cili do të rehabilitojë gjithë fushën këtu, duke përfshirë argjiraturat rrethuese, rreth. Dhe ka drenazhimin e ujrave të ndotura, ka dhe rrethimin i cili mos hyjnë kafshët që janë tu afër, dhe rehabilitimin e gjithë mbjetjeve që janë tu në zonë, me fjalë. Do ketë ky kanali këtu do rehabilitohet komplet. Rreth 15 hektara fërësisht si tokë që do mbulohet totalisht. Por këtu në 5 hektar kemi që do bëhet për vazhdimin e hedhjeve të mbetjeve. Do ketë standard tamam me fjalë, do ketë shtresa mbrojtëse, do ketë shtresa zhavori cilat kullojnë ujra, do ketë drenazhime, do ketë puseta, do ketë puset qëndrore që do thithi gjithë ujrat e ndotura. Do mbulohen të mbetjet që po fushojmë ne tashi, do mbulohet totalisht e zë duket asgjë. Do ketë një drenazhim rreth e qark në formë uje, e rrethuar, sigurisht e rrethuar, edhe kjo do jetë, Mikael, që po bëhet këtu. Imet janë rreth 10 javë, do të thotë që dyku dhe 3 muaj, besë që do mbarojmë më parë. Ashtu siç është theksuar, prioriteti i strukturave qendrore dhe vendore për zonën e Gjirokastrës është mirë menaxhimi i mbetjeve urbane dhe mbrojtja e mjedisit, aq më tepër në ndikim të zhvillimit të turizmit.